Kënë starët kanë arritur në përfundimin se mënyra se si ecni, ndoshta mund të parashikoj vdekjen tuaj. Një studim i ri ka treguar se matjet e marra me senzor të lëvizjes së dorës mund të përdoren për të parashikuar rrezikun e vdekshmërisë deri në 5 vjet më vonë. Studimi i botuar në revistën PLOS Digital Health u krye duke përdorur të dhëna nga 100.000 britanik. Ata i ndoqën pjesëmarrësit për gjithsej 14 vjetë, ndërsa studijuesit në Universitetin e Illinois gjurmuan për shpejtimin dhe distancën e përshkuar nga secili përdorues në pjesë 6 minutëshe. Ata zgjodhën këtë kozgjatje për të imituar testin e ecjes prej 6 minutash, një matje funksionit të zemrës dhe mushkrive që merret zakonisht gjatë një vizite mjekësore, ku pjesëmarrësit ecin me një ritëm normal për 6 minuta dhe krahasohet distanca totale me standardet sipas moshës së tyre. Parashikimet e vdekjes të bëra nga modeli i studijuesve ishin të sakta 72% të rasteve pas një viti dhe 73% pas 5 vitesh, një shkallë ngjashme saktësie e gjetur në një studim të botuar vitin e kaluar që analizoi të njëjtin grup të dhënash, por përdorte orë në vend të minutave të dhënave. Sipas autorit të studimit Bruce Schatz, ky studim është një demonstrim më premtues i teknologjisë së monitorimit pasiv, si senzorët e telefonit dhe kyçet e dorës, pasi modeli i ekipit të tij kërkon më pak të dhëna dhe i ofron një shkallë të madhe privatësie përdoruesve.